Lëvizja socialiste për integrim do të vijojë të kërkojë përmirësimin e paketës për biznesin fason, pavarësisht mbështetjes së vazhdueshme që i është dhënë këtij biznesi. Gjatë takimit me bizneset fasonin në qytetin e Fierit, kryetari i kuvendit Ilir Meta përgëzoi pronarët e kompanive që bëjnë të mundur punësimin e qindra grave vajzave dhe kontribuojnë në rritjen ekonomike të vendit. Unë do të shpreh kënaqësinë që vizitoj këtë aktivitet jashtëzakonisht cilësor dhe produktiv, pra këto produkte të cilat shkojnë në tregjet më të njohura dhe më cilësore të Evropës, pa dyshim që kanë një vlerë të jashtëzakonshme, e cila ka të bëjë jo vetëm me punësimin e sigurt të qindra grave dhe vajzave këtu, po njëkohësisht që ka të bëjë edhe me kontributin për rritjen ekonomike të vendit. Mbështetja e parlamentit me ndërhyrjen e Lëvizjes Socialiste për Integrim ka sjellë efekte pozitive për biznesin fason, por kreu i kuvendit kërkon që kjo paketë të monitorohet her pas here. Patyshim që ka rëndësi që paketa në mbështetje të biznesit fason të monitorohet në mënyrë të vazhdueshme dhe të bëhen përmirësime gjithnjë e më të përshtatshme në mënyrë që ky biznes të ecë në rrugë të sigurt drejt rritjes tij, por njëkohësisht edhe të rrisim gjithnjë më shumë mundësit për të realizuar ciklin e mbyllur brenda vendit që të shtohen sa më shumë prodhimet made in Albania. Gjatë miratimit të buxhetit për vitin 2014 me këmbgulin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, qeveria përcaktoi nivel më të ulët taksash për bizneset fasone, që në fakt, sipas ekspertëve të ekonomisë, nuk janë gjithsesi drejtimi orientues për zhvillimin ekonomik të vendit.